mbjellinjar, po do ta mbjelli me kushte, si që thot e baba, me një grop shumë të madhe, kam bërë 2 metër e sa të thellë, ma kam bërë kishë shoku me fadron, bakshish, edhe do vem një pemë, do e kave me gjithë dhe, që më ka dalë diku, edhe do e ve ndosë këtu. Kjo të këtone, edhe do t'i pëlqej vendi se zbot. Respekt. Ja, pra nishë, po e mbjellim dhe këtë. Opa! Ishe që të zitaj! E trujtë zotë jo! O mërë të shpirtë! Këshu me lëtë pema! Ti që mbrapsh, o! E, o, gjigant! E, gjigant! Ej, e njare dhe e ka njefta ta, ta fugi makinën ma para. Këtë dhe hedhim këtu në grobë. Opa! Shoj. E da e bëjmë pëmë eksperimentale. E, bravo. Vete api hopë këshumë, ati. Bravo. E, ate! Kjo bësoj se zdan kohët për ushim. Yes. Ja, eshim kadin poshtë. Se t'i lëm kadin sigur, shtë të bëhet sigur edhe të bëhet, do bëhet e madhe gjigande kjo. Ne kënë poshtë ka shumë poshtë. Ja kam prej dhe një ma poshtë. Edhe këto. Tim. Edhe këtë këtu. Bun, ju, cu doi ce e. Ok.